Kështu që për të filluar kam një pyetje disi të gjatë dhe do doja vëmendjen tuaj. Nëse Perëndia në hirin e tij të madh na ka shpëtuar neve me një dashuri të përjetshme, ose më saktë na ka dashur neve me një dashuri të përjetshme, na ka zgjedhur neve para themelimit të botës në Krishtin. Ne mëkatarët që ishim armiqtë të tij, rebelues ndaj autoritetit të dashurisë së tij. Nëse ai ka dhënë veten e tij, pra birin e tij, për shpëtimin ton, për të na shpëtuar nga zemërimi i tij i drejtë, dhe nëse ai na ka falur neve të gjitha mëkatet tona, nëse ai na ka bërë neve të drejtë, na ka shpallur të drejtë me drejtësinë e Jezu Krishtit, nëse ai na ka rilindur neve si krijesa të reja, në anë të frymës së shenjtë, në anë të fjalës së tij, nëse ai na ka bërë neve të njohim vullnetin e tij, na ka bërë të njohim dashurinë e tij, ta përjetojmë atë, dhe kemi bashkësi të pandarë me të, na ka dhënë neve frymën e shenjtë, na ka bërë neve bijtë e tij, dhe asgjë nuk mund ta ndajë nga dashuria e tij e pandryshueshme dhe përjetshme. Nëse na ka dhënë neve njëri tjetrin, pra na ka dhënë vëllezër dhe motra në Krishtin, nëse na ka bërë neve trashëgimtarët e tij në përjetësi, dhe ai na trajton neve çdo ditë me hir, pra jo në mënyrën se si ne meritojmë, por me hir, me favorin e tij ndaj nesh, sikur ne të mos kemi mëkatuar asnjëherë. Nëse ai punon në jetën tona dhe në zemrat tona, dhe nëse ai madje bashkëvepron të gjitha gjërat, të mira dhe të këqija, dhe bashkë me mëkatin ton, për të mirën ton, për lavdinë e tij, dhe shumë gjëra të tjera që unë mund të përmend, pyetja është, cila duhet të jetë përgjigjja jonë ndaj gjithë kësaj mirësie, këtij hiri të pafund, kësaj mëshire të madhe të Perëndisë ndaj nesh. Pra si duhet jetojmë në dritën e gjithë mëshirës dhe hirit të Perëndisë ndaj nesh. Pra cila duhet të jetë përgjigjja jonë e drejtë dhe e duhur ndaj Atit dhe ndaj Birit, Atit që dha Birin dhe Birit që erdhi për ne. Pra si duhet të jetojmë në jetën tonë? Pra, a keni menduar ndonjëherë në këtë mënyrë, pra, kjo është çfarë ka bërë Perëndia për mua dhe kjo është mënyra si duhet jetoj unë si rrjedhim i kësaj çfarë ka bërë Perëndia për mua? A keni dhënë një përgjigje kësaj pyetje në mendjen tuaj, në jetën tuaj? A keni përkthyer këtë mirësi të Perëndisë në jetën tuaj, me mendimet tuaja, me qëndrimet tuaja, me motivet tuaja, me shërbesin tuaj, me jetën tuaj, me gjithçka? Pra, a keni menduar dhe keni zgjedhur rrjedhimet atë praktikisht për jetën tuaj? Pra nëse ne, pastaj kemi një pyetje tjetër, nëse ne ja kemi dhënë, se përdorim ne si krishterë, se e fillova disa herë fjalinë dhe s'po e mbaroj. Nëse ne shprehshit krishterë themi, ja kanë dhënë jetën ose ja kanë dhënë zemrën e Jezusit, a duhet të jap Jezusit trupin tim? Keni menduar ndonjëherë në këtë mënyrë? Sepse shpesh herë përdorim, e kanë dhënë jetën ose ja kanë dhënë zemrën e Jezusit, po trupin? Ja keni dhënë Jezusit? Pra, pyetja tjetër është si mund të shenjtërohem dhe të jetoj një jetë të shenjtë për lavdinë e tij? Çfarë është adhurimi i vërtetë i Perëndisë? Për çfarë qëllimi më ka shpëtuar mua Perëndia? Ose një pyetje tjetër është si mund ta njoh me të vërtetë praktikisht vullnetin e Perëndisë? Pra, cili është, çfarë do ai prej meje? Ose si mund të ndryshoj? Mbase ju keni dëshirë me të vërtetë të ndryshoni. Mbase ju keni dëshirë vërtet të shenjtëroheni, mbase ju keni dëshirë vërtet të jetoni një jetë të shenjtë, mbase ju keni dëshirë vërtet të rriteni. Por mbase ju keni ngecur në vend dhe thoni, kam ngecur, nuk e di se si të rritem. Dhe pyetja është që për ju, pasi pyetja juaj është kjo, a ka shpresë? A mund të ndryshoj unë me të vërtetë? A mund të rritem me të vërtetë? Pra, a ka shpresë për mua? Po ka shpresë. Perëndia mund të ndryshojë, mund të rrisë, mund të shenjtërojë, dhe unë ju ftoj të dëgjoni me vëmendje fjalën e tij dhe të bindeni fjalës së tij. Tani, këtyre pyetjeve dhe shumë pyetje të tjera që ju mund të keni, do përpiqemi të japim përgjigje nga fjala e Perëndisë sot, duke u kthyer te seria jonë mesazheve nga letra e frymëzuar e apostullit Paul drejtuar kishës në Rom, dhe ne do të themi pikërisht tek kapitulli 12, dhe vargu 1 deri në 2, pasi kemi parë 11 kapitujt e parë për një kohë mjaft të gjatë, apo jo. Tani, çfarë kemi parë ne, faktikisht nuk do të zgjatem shumë me një përmbledhje të shkurtër, por nga Romakëve 1 deri në 11 ne kemi parë ungjillin e shpëtimit ton.
Ne kemi parë se si Perëndia, çfarë ka bërë Perëndia? Perëndia në Krishtin nuk na e ka numëruar neve mëkatin ton, mëkatet tona që ne kemi bërë ndaj tij, por ai ja ka numëruar këto mëkatet tona birit të tij, pra biri i tij ka vuajtur dënimin që ne meritojmë drejtësisht për mëkatet tona, dhe Perëndia çfarë ka bërë? Na ka numëruar neve drejtësinë e Krishtit sikur ne kemi jetuar. Në fakt ka jetuar Krishti për neve. Dhe ai ka vënë në llogarinë tonë të gjithë drejtësinë e Jezu Krishtit, dhe duke na shpallur neve të falur tërësisht dhe drejt përpara Perëndisë. Në kapitull 1 deri 11 apostulli Paul ka shtjelluar, si thuash, ungjillin, doktrinën, pra çfarë ne mësojmë, dhe pastaj në kapitull 12 deri 16 na shpjegon nga ana praktike si duhet jetojmë në dritën e të vërtetës së madhe që ai na ka zbuluar neve në kapitull 1 deri në 11. Do doja pak vëmendjen tuaj, nëse çfarë do që jeni duke parë ju, në është më rëndësishme se fjala e Perëndisë. Apo jo. Pra ju ftoj edhe një herë, çfarë ne kemi mësuar në kapitull 1 deri në 11, si ta marrim, ta kuptojmë, ta besojmë dhe ta vëmë në praktik. Kjo është çfarë na ndihmoi në kapitull 12 deri 16. Pra si ne jetojmë, ose si ne duhet jetojmë, varet çfarë ne dim, çfarë ne besojmë, edhe që kjo përkthehet nga ana praktike. Pra shpresoj dhe lutem që të vërtetat që ne kemi mësuar në fakt nga kapitulli 1 deri 11, ne kemi mësuar tani ato gjëra, dhe shpresoj të kthehemi prapë atyre, por tani të kthehemi si ti zbatojmë ato në praktik, si ti jetojmë në dritën e këtyre të vërtetave. Pra, çfarë kemi mësuar në kapitullin 11, 1 deri 11, si të zbatojmë atë në dritën e këtyre në kapitullin 12 deri 16. Pra, Pali i thret besimtarët të manifestojnë fuqinë e ungjillit në mënyrë specifike, ta demonstrojnë fuqinë e ungjillit në gjitha fushat e jetës tyre në mënyrë praktike. Dhe në fakt sot në vargjet 1 deri 2 do fokusohemi tek marrëdhënia jonë me Perëndin. Pastaj në javët që do vinë, çfarë do të shikojmë në vargjet 3 deri në 8 kapitullit 12 do shikojmë marrëdhënien tonë me veten tonë dhe me njëri tjetrin. Pastaj në vargjet 9 deri 16 do shikojmë marrëdhënien me të jashtëmin, madje edhe me armiqt tan, nëse kemi të tillë. Pastaj në kapitullin 12 vargjet 17 deri 21, kjo ishte pra marrëdhënia jonë me jashtëmin dhe madje edhe me armiqt tonë. Pastaj në kapitullin 13 1 deri në 7 do të shikojmë marrëdhënien tonë me shtetin, me autoritetet. Pastaj do të shikojmë marrëdhënien tonë me njëri tjetrin, pra me çdo njeri tek 13:8 deri në 10. Pastaj marrëdhënia me Jezu Krishtin, pastaj marrëdhënia midis të dobëtve dhe të fortëve në kapitullin 14 deri në vargun 13 kapitullin 15. Pastaj nga 15-14 deri në fund do të shikojmë përmbledhjen e kësaj letre. Pra, po ju përgatisni çfarë do të mësojmë në javët që do të vijnë. Por si fillim çfarë do bëjmë është, pra sot do të shikojmë së bashku Romakëve 12 1 deri në 2, jepni plotësisht veten tuaj Perëndisë. Edhe si fillim do të lexojmë Romakëve 12 1 deri në 2, edhe në fakt do ta shpjegoj më vonë që ky është një përpjekje ime për të dhënë një përkthim të vargjeve, domethënë që i përshtaten më mirë ose do ishte më e mira në shqip. Le të lexojmë këto vargje si fillim. Prandaj, ju bëj thirrje, o vëllezër, nëpërmjet dëmshurisë së Perëndisë, të paraqisni trupat tuaj si flit të gjallë, të shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndin, të pëlqyeshëm për Perëndin, që është shërbesa juaj e mençur. Dhe mos u konfirmoni me këtë botë, por transformoni me anë për të rritjes së mendjes, që të provoni cili është i miri, i pëlqyeri dhe i përsosuri vullneti i Perëndisë. Ju ftoj për një sekondë të ulim kokat së bashku, le të kërkojmë Perëndisë që ta flasë neve përmes fjalës së Tij. O Ati shenjtë, Perëndi krijuesi i qiellit dhe universit, Perëndi i pafundëm i përjetshëm, që na ke dashur neve me dashuri të përjetshme, të pandryshueshme në Krishtin që dhe atë për ne mëkatarët. O Zot, të lutem tani na fol përmes fjalës tënde. Na inkurajo, na nxit, na sfido, na qorto, na bind, na mëso, rrit në çdo gjë që ne jemi të gatshëm të bëjmë për lavdimin tënd. Na fol o Zot përmes frymës të shenjtë, në fjalës tënde. Në emrin e Krishtit lutemi. Amen. Mesazhi që ne do të shikojmë, më keq pak është një fjali e gjatë, por është një përpjekje ime për të përmbledhur mesazhin e vargjeve 1 deri në 2, edhe lidhur sigurisht me këtë Romakëve, dhe mesazhi pak a shumë është ky. Meqenëse kemi përjetuar mëshirat e mëdha, hyjnore, sovrane të Perëndisë,
I vetmi adhurimi i duhur i Perëndisë është që t'i kushtojmë plotësisht trupin tonë me gjithë zemër Perëndisë si një sakrificë e gjallë, e shenjte, e pëlqyeshme, dhe le të mos ta lëmë fare këtë botë të na modelojë sipas kallëpit të saj, modelit të saj, nëse doni një fjalë tjetër, por le të transformohej vazhdimisht përmes ripërtëritjes së vazhdueshme të mendjes tonë në fjalën e Perëndisë, përmes frymës së shenjtë për të mësuar dhe për të bërë çfarë do Perëndia nga ne. Tani, kjo është përmbledhja ime, ju mund të bëni një përmbledhje më të shkurtër, por si gjithmonë ndërkohë që dëgjoni mesazhin, nëse dikush ju pyet, "Ok, çfarë u fol sot?" duhet të jeni në gjendje të paktën të përmbledhni mesazhin që dëgjoni. Por çfarë do të shikojmë, nuk do t'i zjas të gjitha pikat, por çfarë do të shikojmë në vargjet 1 deri në 2 përmban një thirrje urgjente të dyfisht me një motiv të dyfisht se si ne duhet jetojmë jetën tonë të krishterë në botë. Pra, kemi një thirrje urgjente të dyfisht me një motiv të dyfisht si duhet jetojmë jetën e re si të krishterë në botë. Dhe do të shikojmë pra motivin e saj, thirrja e parë dhe thirrja e dytë. Dhe le të shikojmë njëra pas tjetrës. Pra le të shikojmë se fillim fare motivi i jetës së krishterë. Dhe pikërisht në vargu 1, në fillim të vargu 1 gjejmë këtë motiv të dyfisht të jetës së krishterë. Pra, pse unë duhet të jetoj një jetë të shenjtë? Pse duhet të shenjtërohem? E keni bërë ndonjëherë pyetjen vetes tuaj? Pra pse duhet të jetoj unë si i krishterë? Pse duhet i bindem Perëndisë? Së pari, pra le të shikojmë motivin e parë. Motivi i parë është të kuptuarit dhe besuarit e ungjillit që gjejmë në kapitullin 1 deri në 11. Tani, më lutem të them këtë gjë që në përkthimin në shqip është përkthyer, ju lutem pra vëllezër, por do të ishte më mirë në shqip, siç e kam vënë në fillim fare, ju bëj thirrje pra ndaj vëllezër ose prandaj ju bëj thirrje vëllezër. Tani këtu kemi këtë ndaj foljen prandaj që lidh në fakt fundin e Romakëve kapitullin 11:36 me kapitullin 12, por jo vetëm kaq, kjo lidhza prandaj, mendoj se është sikur të themi lidhzat janë si themi, kanë thënë gjitha këto gjëra prandaj, do të thënë apostulli Paul na ka folur neve për 11 kapitull dhe ai thot prandaj si rrjedhim, si duhet jetojmë në dritën e kapitulleve 1 deri në 11. Dhe në kapitullin 1 deri në 11 ai na ka shpjeguar dy gjëra kryesore që ne të paktën duhet i mbajmë mend mirë si besimtarë. Dhe cilat janë këto dy gjëra kryesore? Nga kapitulli 1, vargu 1 deri në kapitullin 3, vargu 20, ai na ka shpjeguar neve mëkatin tonë dhe gjendjen tonë të mirë në mëkat në botë. Pastaj, nga vargu 21, kapitulli 3 deri në fund kapitulli 11, ai na ka shpjeguar neve mënyrën se si ne jemi shpëtuar. Pra si Perëndia na ka shpëtuar neve si mëkatarë. Na ka bërë neve të drejtë në Krishtin. Dhe pastaj kapitulli 12 deri në fund, kapitulli 16, na shpjegon si duhet jetojmë në bazë të kësaj të vërtete, pra në dritën e kësaj të vërtete. Pra si duhet përgjigjemi, pyetja që shtrohet është ne si njerëz të shpëtuar. Pra si duhet përgjigjemi ndaj asaj çfarë ka bërë Perëndia në jetën tonë. Jeta krishtere është një jetë mirënjohjeje të asaj çfarë Perëndia ka bërë për neve në Jezu Krishtin. Dhe Perëndia na ka shpëtuar neve, na ka bërë neve bijtë e tij dhe na ka bërë neve të dobishëm për veten e tij dhe të dobishëm për njerëzit e tjerë. Ta duam Perëndin me gjithë zemrën dhe duam të tjerët, por si vetveten. Pra, me lejoni të rresh pak vëmendje. Pra, cili është motivi edhe një herë që ne duhet të jetojmë jetën e krishterë? Apostulli Paul çfarë na ka treguar? Na ka treguar si ne jemi shpëtuar. Dhe çfarë ka bërë Perëndia? Dhe tani ai na tregon neve që si rezultati asaj çfarë Perëndia ka bërë, si duhet ta japim vetveten neve plotësisht, tërësisht, krejtësisht ndaj Perëndisë. Edhe pyetja edhe një herë është kjo. Mënyra se si ne jetojmë jetën krishterë është që ne marrim atë çfarë ne dimë rreth Perëndisë, rreth vetes tonë, dhe ne jetojmë atë në dritën e këtyre gjërave praktikisht. Pra, a keni bërë ju këtë lloj lidhje? Pra, nuk është thjesht unë besoj këto gjëra, por jetoj në një mënyrë tjetër që s'ka lidhje me çfarë besoj. Jo. Duhet të gjejmë mënyrën se si ne çfarë ne dimë
çfarë kemi mësuar, çfarë mësojmë nga fjala e Perëndisë, çfarë dim nga Ungjilli, të vendoset në mënyrë praktike. Kjo është mënyra si, pra dhe kërkon kohë, kërkon meditim. Kërkon pra që ta marrësh fjalën e Perëndisë dhe të thuash, ok, si zbatohet kjo praktikisht. Pra nuk mund të thosh, ok, e di këtë gjë dhe marrë fund. Jo, fjala e Perëndisë nuk është thjesht të na informojë neve, por fjala e Perëndisë është të na transformojë. Dhe vetëm në mënyrë që ta transformojë është do thotë që atë që na informon, ta meditojmë, ta kuptojmë, ta besojmë dhe ta zbatojmë. Pra kjo është mënyra e arritjes së jetës së krishterë, ky është motivi. Apostulli Paul tani vjen re që u drejtohet atyre me shprehjen o vëllezër. Dhe kjo në fakt na tregon që s'pari një herë u drejtohet besimtarëve, besimtarët janë vëllezër dhe motra në Krisht, dhe pastaj u drejtohet në një mënyrë të tillë, domethënë me një dashuri o vëllezër, dhe pastaj përdor edhe shprehjen o vëllezër, sepse po thotë po ju duhet më dëgjoni tani vëllezër, siç e themi ne, mund t'i themi djalit ton, bir, më dëgjoj, kam një diçka të rëndësishme për të thënë. Edhe Pali po thotë, prandaj ju bëj thirrje o vëllezër. Tani do të them një gjë të rëndësishme, prandaj kërkoj vëmendjen tuaj. O vëllezër, më dëgjoni thotë. Edhe unë po i them një të mënyrë, o vëllezër, dëgjojeni fjalën e Perëndisë. Edhe motra. Le të dëgjojmë se çfarë thotë fjala e Perëndisë. Pra ky është motivi i parë. Motivi i dytë është i lidhur me motivin e parë, por është përjetimi i dëmshurisë së Perëndisë. Pra Pali thotë ju bëj thirrje prandaj vëllezër përmes dëmshurisë së Perëndisë. Dëmshuria e Perëndisë çfarë janë? Janë hiri dhe mëshire e Perëndisë që ai ka sjellë në jetën tonë me anë të Jezu Krishtit, ndaj nesh mëkatarëve. Pra nëse Perëndia, edhe një herë pyetja që shtrohet edhe një herë për secilin prej nesh kjo. Nëse Perëndia ka një treguar një dëmshuri, ose më saktë, nëse Perëndia ka treguar një favor aq të madh ndaj nesh, mëshira të pafundme dhe hir të pafundëm në Jezu Krishtin, cila duhet të jetë përgjigja jone duhur, përgjigja e arsyeshme, adhurimi i drejtë dhe i vërtetë ndaj Perëndisë. Pra motivi vetëm për të jetuar jetën e krishterë nuk është asgjë tjetër përveç se të jetojmë një jetë mirënjohjeje ndaj asaj çfarë Perëndia ka bërë, mirënjohje ndaj hirit, dëmshurisë, me mëshirës së tij specifike çdo ditë në Jezu Krishtin që ai ka treguar dhe vazhdon të tregojë. Tani dëmshurisë bën fjalë edhe një herë për, e thash, mëshirat e panumërta të Perëndisë në jetën tonë të përditshme ndaj nesh në Krishtin. Pra, duhet të kuptojmë këtë gjë, çdo gjë që ne kemi në jetën tonë, çdo frymë madje që marrim çdo ditë, është prej mëshirës së tij, prej favorit të tij ndaj nesh. Çdo gjë që na ka dhënë Perëndia nuk është asnjë gjë që ne meritojmë, por është krejtësisht favori i tij. Dhe kjo është mënyra në fakt si apostulli Paul e përmbyll gjithë kapitullin 1 deri në 11. Edhe në fakt, le të bëjmë një pyetje më specifike. Cilat janë mëshirat e Perëndisë? Unë i përmenda pak në fillim fare me disa nga pyetjet që unë bëra, por më lejoni të përmend edhe një herë disa prej tyre, që përfshihen në kategorinë e dëmshurisë. Kur dorë fjalën dëmshuri, e ka fjalën për shumicë hiri edhe mëshira të vazhdueshme të Perëndisë ndaj nesh. Dhe çfarë është kjo dëmshuri? Është dashuria e tij e përjetshme ndaj nesh që na ka dashur në Jezu Krishtin. Është hiri i tij i përjetshëm, favori i tij i përjetshëm në Krishtin.
është frymën e shenjtë që na ka dhënë shpresë të përjetshme, na ka dhënë neve durim, nder, lavdi, drejtësi, siguri, jetë të përjetshme, faljen, pajtimin, shfaqësimin, shenjtërimin, lirinë, na ka bërë bitë të tij, na ka dhënë ringjallje, na ka bërë trashëgimtar të birit të tij të përjetshëm, të trashëgimit të përjetshme. Dhe shumë gjëra të tjera që na janë dhuruar neve në Jezu Krishtin. Pra, pyetja edhe një herë është kjo, përgjigjja e duhur, e arsyeshme, e drejtë ndaj favorit të madh, të mëshirave dhe të hirit të pafund të Perëndisë ndaj nesh, cili duhet jetë? Duhet jetë asgjë tjetër më shumë, dhe asgjë më pak se sa një përkushtim i plot, total, duke ia dhënë tërësisht, krejtësisht vetëm tonë Perëndisë. Në fakt, Calvini, John Calvini, na ndihmon duke thënë këtë. Pali na mëson ne që njerëzit nuk do ta adhurojnë asnjëherë Perëndin me një zemër të sinqertë, ose ta respektojnë dhe binden me zellin e mjaftueshëm, derisa ata të kuptojnë si duhet që ata janë boshllin ndaj mëshirës së tij. Pra vini re. Ne asnjëherë nuk do të bindemi si duhet me sinqeritet dhe me zellin më të madh ndaj Perëndisë, ne nëse nuk kuptojmë se sa boshllin që ne jemi ndaj hirit të pafund, të mëshirës pafundme të Perëndisë në Jezu Krishtin. Çdo ditë të jetës tonë. Edhe ai vazhdon përsëri. Megjithatë Pali, që të mos kemi një marrëdhënie frike servile ndaj Perëndisë. Pra Perëndia nuk kërkon nuk kërkon robot që ne të bindemi Perëndisë në mënyrë mekanike. Perëndia mund të na bëjë neve të bindemi Perëndisë në çdo sekond. Por John Baxori tha, u tha fariseve, shikova, pendohuni, tha, sepse Perëndia tha mund të bëjë tha bijtë e tij edhe nga këto gur. Këto gur tha mund t'i kthejë në bijtë e tij. Pra Perëndia mund të bëjë çfarë të dojë. Por çfarë po thotë është që Perëndia nuk kërkon një marrëdhënie servile nga frika ndaj tij. Por nga dashuria që ne kemi për drejtësi, nga dashuria që ne kemi Perëndin, për dashurinë ndaj njëri tjetrit, pra ajo mirënjohje ndaj mëshirës dhe hirit të tij të madh, duhet na çojë neve në një jetë të bindur ndaj fjalës së tij, ndaj të japim plotësisht tërë jetën tonë atij. Edhe, në fakt, ai vazhdon në tutje dhe thotë, në njëjtën kohë na quhen mos mirënjohës. Pra nëse ne nuk po jetojmë një jetë të shenjtë dhe të pëlqyeshme ndaj Perëndisë, ne jemi mos mirënjohës ndaj hirit dhe mëshirës të pafundme të Perëndisë në Jezu Krishtin. Nëse pasi thot kemi përjetuar një akt aq të dashur dhe aq të mirë, ne si përgjigje nuk mund të japim asnjë gjë tjetër veç se t'i kushtojmë plotësisht dhe tërësisht jetën tonë atij. Pra cili është motivi i duhur dhe i drejtë, i logjikshëm i çdo të krishteri ndaj shpëtimit që ai ka marrë. Sepse Perëndia na ka dashur neve aq shumë përjetësisht dhe na ka shpëtuar në Krishtin. Dhe në bazë të kësaj mirënjohje, një jetë mirënjohje dhe falënderimi ndaj tij, ne jetojmë plotësisht dhe tërësisht për të dhe për nadhinë e tij. Le të tregoj një ilustrim. Është një ilustrim që u kanë treguar, po besoj keni harruar, është një ilustrim që tregon Charles Spurgeon. Dhe ai thotë që ishte një mbret, edhe kishte sigurisht atë novorin e tij edhe shërbëtorët e tij, dhe afër mbretit jetonte një kopshtar, i cili ishte një kopshtar i zellshëm, donte mbretin, ishte sinqert në gjithçka që bënte, dhe një ditë për ditë ai vendosi që të mbillte dhe të rriste karrotën më të madhe të mundshme për mbretin. Dekord? Dhe rriti dhe ja prezantoi mbretit. E tha, o mbret, rrofsh e qofsh, të dua aq shumë, po për ty un kam rritur një karrotë kaq të madhe, tha. Tha dhe kam dedikuar ty, e kam bërë për ty. Mbreti u kënaq, i tha, shumë mirë shërbëtori im, çfarë ke bërë ti për mua, gjithë këtë. Dhe i tha, di tha, aty afër teje, kam një parcelë të madhe, di tha, është krete jotja, merre, tha. Do të thënë, shenjë mirënjohje, çfarë ti ke bërë mua, po të jap, tha, të rëndë. Dhe një nga shërbëtorët e tij e dëgjon dhe tha, shiko, ky budalla, tha, për një karrotë, tha, mori tëra copë madhe tokë, tha. Do t'ja gjej anën, tha mbretit. Edhe një ditë prej ditësh, pas sa kohë ai rriti një kal, po një kal shumë shkëlqyer dhe i tha mbretit,
O mbret i dashur, tha. Për ty, tha, kam rritur, tha, këtë kal, kaq të mrekullueshëm, tha, ta adhuroj ty. Mbreti i tha, shiko, shumë mirë, faleminderit, tha, mund të shkosh, tha. Dhe ai tha, çfarë tha? Si ka mundsi, tha, ai tha, për një karrotë të qelbur, tha, mori tërat parcelë të mëdha, shiko çfarë kam bërë unë për ty, dhe ti tha, as që vure re. Mbreti tha, në fakt ti nuk e ke rritur këtë kalin, tha, për mua, tha, e ke rritur për veten tënde, se kush e di se çfarë doje prej meje. Dhe gjithçka është e motivi. Ne mund të bëjmë shumë gjëra të mira, po me motivin e gabuar dhe jemi duke mëkatuar. Pra motivi që ne i bindemi Perëndisë është dashuria e tij ndaj nesh. Dhe është mirënjohja ndaj kësaj dashurie. Pyetja që shtrohet është pse ne po i bindemi Perëndisë? A i bindemi Perëndisë sepse ai na ka shpëtuar si një shenjë mirënjohje, falënderimi dhe ne ja adhurojmë jetën e tij. Jeta ime është ty e jotja Perëndi. Ta them dedikuar ty, sepse ti ma shpëtove jetën, ma dhe jetën dhe unë ta kthej mbrapsht atë për lavdinë tënde. Pra pse i bindemi në Zotin? Çfarë ju motivon juve? Tani le të shikojmë thirrjen e parë urgjente. Dhe thirrja e parë urgjente është jepni veten tuaj krejtësisht ose plotësisht Perëndisë. Ju bëj thirrje o vëllezër. Tani folja thirrje, këtu megjithëse në shqip është përkthyer lutem, është më mirë nga greqishtja të përkthehet ju bëj thirrje, ju nxis, ju këshilloj. Koha e foljes është në të tashmen veprore dëftore, që ai po na thret me një urgjencë të madhe, domethënë që ne vazhdimisht duhet ta dëgjojmë këtë thirrje të tij. Ose mund të marrim edhe lutjet e tij, por lutje që nuk është lutje, okay, ju lutem bëni këtë, por është me autoritet. Ai flet si një apostull, por megjithatë ai do që ne të bindemi nga dashuria dhe jo si detyrim. Në mënyrë konkrete çfarë ai u thot atyre? Shikoni, ai i pari u thot ti paraqisni pra trupat tuaj si flitë të gjallë. Tani ai përdor këtu një terminologji që është terminologjia e dhjatës së vjetër të tempullit. Metafora që ai përdor këtu është një adhurues që vjen në tempull dhe sjell një flijim përpara Perëndisë. Dhe në dhjatën e vjetër kishim flijimet për mëkatin dhe adhuruesi po derdhte gjakun e kafshës si mbulim për mëkatin e tij, por ne dim që Jezu Krishti ka ardhur dhe nuk ka më vend ose nuk ka arsye më për flijimet të dhjatës së vjetër që shlyhen asnjë mëkat. Thjesht na tregonin mbi ardhin e birit Perëndisë. Biri ka ardhur dhe Perëndia ka shlyer të gjitha mëkatet tona në Jezu Krishtin. Por në dhjatën e vjetër kemi edhe një flijim i dytë që ishte flijimi i djegjes së plot, ku e kam quajtur në paktën në shqip kështu, ku flijoi një kafshë tepër e çmuar dhe i jepej Perëndisë. Dhe çfarë ndodhte është që ajo ishte një kafshë pa tmeta, një kafshë më e mira që kishte pse. Edhe njëherë, kjo tregon që ja jepje Perëndisë më të mirën, ja vjen gjithçka në dispozicion të tij, pra nuk i jep një Perëndisë mbeturinat. Pra ne shpeshherë përpiqemi të japim mbeturinat e kohës tonë apo gjërave tona Perëndisë. Ha Perëndi po ta jap këtë se lypsari i madh. Flijimi i djegjes digje plotësisht dhe përfaqësonte kushtim dhe përkushtim të plot total ndaj Perëndisë. Pra personi e riafirmonte vetveten e tij për të jetuar për Perëndin. Tani, të jesh flijimi i gjallë do thotë ta vendosësh veten në dispozicion të plot të Perëndisë. Do thotë që në mënyrë aktive të jesh i gatshëm që t'i bindesh Perëndisë në çdo fushë të jetës tënde në mënyrë aktive, tash, dhe njëkohësisht në mënyrë pasive të jesh i gatshëm ta falenderosh Perëndin për çdo lloj gjëje të mundshme që ai mund të sjellë në jetën tuaj dhe përsëri ta falenderoni atë për çfarëdo gjë që ai sjell në jetën tonë. Sado vështirë mund të jetë, sado e rëndë që mund të jetë, sepse ai është Perëndi i dashur, pavarësisht se ne nuk kuptojmë. Tani, një mënyrë tjetër që pali na thret neve për përkushtim të lot është edhe na thret neve të paraqesim trupat tanë si fli i gjallë Perëndisë. Tani, mbas kjo mënyrë duket befasuese për besimtarët që janë që në atë kohë ishin me periudhë greko-romake, sepse ata besonin që trupi është i keq dhe përkushtimi i vërtetë është në mendje dhe në zemër. Edhe në fakt që e kemi adoptuar dhe ne si krishterë sikur përkushtimi ndaj Perëndisë është diçka abstrakte, po jam i përkushtuar ndaj teje, por asgjë nga ana konkrete. Pali thotë që Perëndia nuk kërkon thjesht një
adhurim të brendshëm, të pastër dhe abstrakt. Kjo ngjan shpesh me thënjet tona si krishterë ku themi unë e dua Zotin në zemër ose kam Zotin në zemër, po zemrën askush nuk ta sheh, apo jo. E ke në zemër, po nuk e shoh se e ke në zemër. Sepse mënyra se si ti jeton nuk përputhet që Jezusi është në zemër. Ai mund të jetë kudo, po jo në zemrën tënde. Ai nuk reflekton për kushtim ndaj tij. Por pyetja që unë kam, a e do Zotin tënd me trupin tënd? Mëshirat e tij dhe mshuria e tij kërkon që ne t'i japim krejtësisht gjithçka Zotit, çdo gjë që bëjmë, dhe ne nuk i japim atij mbeturina. Ne nuk ka nevojë për asgjë nga ana jonë. Por në mirënjohje dhe më mirë për ne është ne kthehemi në adhurim. Një autor i njohur, predikues i njohur, John Stott shkruan kështu. Dëgjoni pak më thot Pali e bëri të qartë në ekspozimin e shturjes njerëzore, thotë Romakëve 3:13, se kjo shturje e shpreh veten përmes trupit ton, përmes gjuhëve që praktikojnë mashtrimin dhe buzë që përhapin hel, në gojë që janë plot mallkime dhe hidhrim, në këmbë që shpejtojnë të derdhin gjak, në sy që qëndrojnë larg Perëndisë, anasjelltas. Pra shikoni me vëmendje, pra në mënyrë specifike apostulli Paul na ka treguar neve që mëkatin që ne kryejmë te Romakëve kapitulli 3 kryejmë në mënyrë specifike përmes syve, veshëve, gojës, çdo lloj mënyre. Dhe John Stott na thot, anasjelltas, shenjtëria e krishterë tregon shenjtërinë në veprat e trupit. Dëgjoni çfarë thotë. Kështu që duhet t'i ofrojmë pjesët e ndryshme të trupit ton, jo të mëkatit si instrumente të ligësisë, por të Perëndia si instrumente drejtësie. Atëherë këmbët tona do të ecin në shtegun e jetës. Buzët tona do të thonë të vërtetën. Do të përhapim ungjillin me to. Gjuhët tona do të sjellin shërim tek të tjerët, jo mallkim. Duart tona do të ngrenë ata që kanë rënë dhe do të kryejmë shumë detyra të mrekullueshme me duart tona. Pra, pastaj detyrat tona si shtëpiakes, qoftë gatimi, qoftë pastrimi, shtypshkrimi, rregullimi, pastaj thot krahët tanë thot do të përqafojnë ato që kanë nevojë për përqafim. Ndaj të vetmuarve dhe të padashurve. Veshët tanë thot do të dëgjojnë thot thirrjen e të dëshpëruarve. Dhe sytë tanë thot do të shohin përulësisht dhe durueshëm për nga Perëndia. E shikoni se çfarë do thotë? Shenjtërimi është të bësh të kundërtën asaj çfarë ne kemi bërë para se të shpëtojmë. Mëkatojmë në mënyrë specifike, shenjtërohemi në mënyrë specifike. Kur apostulli Paul na thret neve që të paraqesim trupat tanë si flitë gjallë, ai ka fjalën për të gjitha funksionet tona njerëzore, imagjinatën tonë, mendjen tonë, gjithçka që bëjmë me trupin tonë, gjithçka. Pra përfshin gjithçka, gjithë funksionet. Dhe ai thotë që të gjithat ja flijojmë si fli gjallë Perëndisë. Përgjigjja e drejtë dhe e duhur, thotë, e vetme ndaj hirit të madhërishëm, të manitshëm të Perëndisë, thotë, është vetëm një, që t'ia japish thotë plotësisht veten tonë në bindje dhe në përkushtim të plotë ndaj Perëndisë. Si flijimi gjallë. Pra ne duhet t'i japim gjithë veten tonë, gjithë personin tonë, gjithçka që bëjmë, si flijim që ja kosh Perëndi, është jotja, bëj çfarë të duash me të. Vërë në shërbimin tënd. Ky flijim, pra kjo dhënje e plot, apostulli Paul thotë është e gjallë, thotë, e shenjtë dhe e pëlqyeshme për Zotin. Tani, edhe një herë, më lejoni të kthejmë edhe një herë te fjala flijimi gjallë. Mund ta ketë fjalën për që flijimi është diçka e vazhdueshme që e bëjmë vazhdimisht, që ridorëzojmë në mënyrë të vazhdueshme ne veten tek Perëndia. Ripërkushtojmë në mënyrë të vazhdueshme, pra japim veten plotësisht ndaj tij. Pra fjala flijim do thotë ta vrasësh flijimin apo jo. Kjo e bën atë flijim të gjallë që do thotë në mënyrë të vazhdueshme ne duhet të ripërtërim vazhdimisht pozitën tonë përpara Perëndisë, që ja ridorëzojmë veten tonë në mënyrë të plotë Perëndisë veten tonë. Kjo çfarë tha në fakt Jezusi dishepujve të tij. Kushdo që të ndjek mund të jetë dishepull im, të mohoj veten, të marr kryqin çdo ditë, e ta humbas jetën e tij, ai që do ta humbas do ta fitojë. Edhe ai që do ta fitojë thotë do ta humbas. Luka 9:23-24. Pra edhe një herë.
jeta e re e krishterë është një jetë mirënjohje ndaj Perëndisë, dhe që do thotë që unë e ofroj veten time si fli i gjallë Perëndisë për lavdinë e tij, për të bindur atij në çdo fushë të jetës tonë. Dhe kjo na çon neve tek fjala i shenjtë. Flimi i shenjtë, sipas Romakëve 12:1 do thotë të jesh plotësisht i pastër dhe krejtësisht i ndarë veçan për Perëndinë. Siç kemi ne zakonisht, për shembull, kur kemi një gjë kaq të vlefshme, e vëmë në vendin më të përshtatshëm që të mos ta prek njëri, sepse nuk duam as të thyet, as të ndodhet, as pra. Dhe do thotë i shenjtë do thotë që jeta krishterë do thotë që në çdo ditë të jetës tonë e japim jetën tonë ndaj Perëndisë, duke jetuar domethënë sipas karakterit të tij dhe të përkushtuar plotësisht ndaj fjalës së tij, ndaj urdhërimeve të tij. Dhe si e bëjmë këtë? Nga çfarë na motivon neve? Na motivon edhe një herë kryqi i Krishtit. Kur ne shkojmë te fundi i kryqit, kur shikojmë birin e Perëndisë që ka vdekur në kryq për mëkatet tona, që mëkatet tona janë numëruar atij dhe drejtësia e jetës së tij dhe e bindjes së tij në kryq na është numëruar neve, ne themi atë nuk ka përgjigje tjetër ndaj një flijimi kaq të madh që ti ke bërë për mua. Zoti Jezus nuk ka asnjë gjë tjetër që unë mund të bëj përveç se ta jap plotësisht vetveten time të flit të gjallë dhe të shenjtë që të përket vetëm ty. Sepse ti më ke blerë mua me gjakun tënd. Jeta ime nuk është e imja, është e jotja. Ti e ke blerë atë. Ti vdiqe aty për mua. Pastaj jo vetëm fli gjallë, jo vetëm fli i shenjtë, por të pëlqyeshëm thot për Perëndin. Çfarë do thotë kjo? Kur ne jetojmë si një fli i gjallë, si një fli i shenjtë, çfarë do thotë? Do thotë që qëllimi i jetës tonë do të jetë që t'i pëlqejmë Perëndisë, të bëjmë atë çfarë i pëlqen atij, çfarë e kënaq Perëndin. Ungjilli ndryshon pra qëllimin e jetës tonë. Qëllimi i jetës tonë përpara se të shpëtoheshim është vetja jonë, që pëlqen vetes tonë apo t'i pëlqen të tjerëve. Por tani Perëndia në Krishtin na ka dhënë edhe një qëllim të ri. Qëllimi i jetës tonë është t'i pëlqejmë Perëndisë. Pra synimi i jetës tonë është t'i pëlqejmë Perëndisë. Pra kjo jetë e re. Pra si një flijim i gjallë, si një flijim i shenjtë, nuk ka dhe nuk mund të ketë qëllim tjetër përveç se një qëllimi të vetëm, që jeta jonë të jetojmë për Perëndin, për lavdinë e tij, për kënaqësinë e tij. Ungjilli pra na motivon neve. Ungjilli në fakt na çliron neve nga mëkati dhe nga çdo barë. Për të shërbyer Perëndisë, për të adhuruar Perëndin, për të jetuar për Perëndin, jo për të jetuar veten tonë. Në ungjillin e zbulojmë që duke besuar në Krishtin, çfarë ndodh? Kjo na sjell neve tek favori i Perëndisë, që Perëndia na sheh ne me favor dhe Perëndia na aprovon neve, na ka aprovuar plotësisht neve. Na ka pranuar plotësisht në birin e tij. Perëndia është i kënaqur me ne plotësisht në Krishtin e birin e tij. Fryma e shenjtë madje na ka ndryshuar neve nga mendja që ne kishim mendje armiqësore ndaj Perëndisë, thuhet Romakëve 8:7. Ai na ka dhënë një natyrë të re të shenjtë, që ka një dashuri për Perëndin, thotë, dhe ka një dashuri për të tjerët. Dhe Perëndia na shikon neve si besimtarë, na shikon neve në Krishtin, na shikon neve sikur e kemi kënaqur plotësisht Perëndin, dhe sepse biri ka kënaqur plotësisht Perëndin me ofrimin e jetës tij, dhe Perëndia është krejtësisht i kënaqur. Dhe ashtu siç e thot birit e tij në zot lart, që shikon para se të pagzohet, ky është biri im i dashur, në këtë jam i kënaqur. Edhe ai gjithashtu thot, na shon e në Krishtin dhe ai thot, jam i kënaqur plotësisht në ty biri im, bija ime. Sepse Krishti ka vdekur për mëkatet e tua. Dhe jam plotësisht, tërësisht i kënaqur nga ti. Nuk kërkoj asnjë gjë, përveç se si mirënjohje, falënderim ndaj meje. Ashtu siç e drejtë dhe e përshtatshme është jetosh për mua dhe për lavdinë time. Pra për shkak se Perëndia është i kënaqur me ne, ne mund të jetojmë një jetë që nuk ka asnjë arsye tjetër dhe një qëllim tjetër në vetveten, përveç se për të kënaqur atë, për t'i dhënë lavdi emrit të tij. Ne e dimë që ndërsa ne i bindemi me sakrificë Perëndisë, ndërsa ne e ofrojmë vetveten si fli i gjallë, ndërsa ne
e ofrojmë si një fli shenjtë, që ndërkohë që ne jetojmë për të bërë gjithë, ne dimë që ai është tërësisht i kënaqur në ne. Dhe bëjmë atë nga mirënjohja ndaj dashurisë së tij, ndaj hirit të tij, ndaj dëmshurisë së tij ndaj nesh. Kështu që ne dëshirojmë fort ata që kanë kuptuar hirin e Perëndisë, ata që kanë përjetuar hirin e Perëndisë, kanë një dashuri ose një dëshirë të vetme të zjarrt. Një arsye për të jetuar. Jetojnë si një fli i gjallë për ta kënaqur Perëndin, për t'i pëlqyer atij, për të lavdëruar emrin e tij. Sepse ai është tërësisht i kënaqur në ne. Ai na ka shpëtuar neve tashme, ai na ka pranuar tashme ne, na ka bërë të drejtë, na ka bërë të shenjtë. Ne jemi të tij, jemi të bijtë të tij. Aprovimi i Perëndisë, pranimi i Perëndisë na liron neve që ne të jetojmë një mënyrë që është e pëlqyeshme dhe aprovuese për Perëndin. Ne jemi fëmijët e tij, që jemi fëmijët e tij me anë të hirit të tij. Dhe si vedhim kemi një dëshirë, një qëllim, një arsye për cilin jetojmë, është të kënaqim Perëndin. Japim lavdërinë të tij. Më lejoni japim një instrument tjetër. Një baba dhe një fëmijë është historia dhe ideja është që nëse një fëmijë e di që babai i tij e do. Për shembull, babai e ka mësuar se si të lozë futboll. I ka mësuar lloj teknika, lloj gjërash. Fëmia e di që babai e ka bërë gjithçka këtë për dashuria, për të e do. Dhe nëse fëmia shkon në fushë, edhe fëmia ta supozojmë nuk mban mend, ose nuk bën të njëjtat gjëra që kishte mësuar babai. Por babai prap është i kënaqur, është tërësisht i kënaqur në birin e tij. Dhe biri nuk është duke përpjekur të bëjë diçka që ta dojë babai, e di që babai e do, edhe nëse gabon, babai e din që është e provuar nga babai e do. Babai e do. E njëjta gjë është me Perëndin tonë. Perëndia në Krishtin Jezus na ka dashur neve. Dhe si lidhem ne mund të jetojmë jetën tonë për ta kënaqur atë. Plotësisht për atë. Vetëm për atë. Ai është kënaqësia jonë. Ai është dashuria që ka dhënë gjithçka për ne. Ka dhënë më të shtrenjtin, më të mirin për ne. Ka dhënë birin e tij. Si mund të ketë përgjigje tjetër? Si mund të bëjmë diçka tjetër? Përveç se ta adhurojmë dhe ta duam. I bindemi, ne ushtrohemi. Besoj se askush nuk do të kishte vështirë ti nënshtrojë dashurisë. Aq të madhe, aq të shtrenjtë të Perëndisë që dha birin e tij të vetëm. Që ne mos jetojmë për veten tonë, por të jetojmë për lavdërinë e tij. Pastaj e shikojmë arsyeja. Sepse ky është adhurimi i duhur i Perëndisë, thot apostulli Paul. Në fakt në shqiptar përkthyer që është shërbesa juaj, thotë e mençur. Edhe një herë, çfarë do të them? Duhet të them që duke jetuar një jetë që është kushtuar krejtësisht Perëndisë në mënyrë sakrificuse për t'ju bindur Perëndisë, deri tani çfarë kanë thënë? Ky është, thot apostulli Paul, adhurimi i duhur. Ky është adhurimi i vërtetë. Pra çfarë do thotë kjo? Apostulli Paul po thotë që kjo paraqitje e vetes tonë, si fli i gjallë, si fli i shenjtë, të pëlqyeshëm për Perëndin, ky është adhurimi, thot ynë, i logjikshëm, i arsyeshëm apo i duhur, çfarë do lloj fjalë më të përshtatshme mund të jetë në shqip. Kjo së pari do thotë që edhe një herë në dritën e mëshirës së madhe të Perëndisë të Krishtit Jezus, kjo paraqitja e jonë, kjo dhënia e jonë e plotë e Perëndisë si fli i gjallë dhe i shenjtë të Perëndisë është e vetmja gjë racionale dhe e drejtë dhe arsyeshme që mund të bëjë një krishter. Dhe së dyti, që të mendosh se si duhet në bazë të asaj që Perëndia ka bërë për ne, pra Perëndia ka bërë një gjë kaq të madhe, cili duhet të jetë përgjigjja jonë, edhe një herë. Përgjigjja vetme e drejtë logjike ndaj Perëndisë është vetë se t'ia japim vetveten tonë, plotësisht atij, si flim për t'u bindur atij. Pra kur ne kuptojmë edhe një herë, edhe përjetojmë mëshirën e tij të madhe, çdo gjë, edhe një herë, çdo gjë më pak se sa flim i gjallë dhe i shenjtë dhe i pëlqyeshëm i Perëndisë, nuk është i përshtatshëm. Nuk është adhurim. Adhurimi i vërtetë, edhe një herë thot apostulli Paul, është ta dorëzosh plotësisht veten tënde ndaj Perëndisë për kënaqësinë e tij, për lavdërinë e tij. Nëse e jep veten pjesërisht Perëndisë,
ose çfarë ty të duket e arsyeshme, ose me gjysmën zemre, ju thjesht, apostulli Paul thotë, ju nuk po mendoni si duhet. Ai thotë është e pamundur thotë të vesh përbashku, thotë, ai ka bërë kaq shumë për ne dhe ne t'i japim atij kaq pak thotë, ose t'i japim mbeturinat e vetes tonë. Apo jo? Ju thot nuk po shikoni, thot, pra nëse ne nuk po jetojmë edhe një herë, një jetë që është adhurim si flijimi i gjallë, i shenjtë dhe i pëlqyer Perëndisë, ne nuk po kuptojmë si duhet çfarë Jezusi ka bërë për ne. Ose nuk e kemi përjetuar atë. Pra nëse çfarë ai ka bërë për ne, edhe një herë nuk na vën në lëvizje neve. Nuk na vën në veprim të jetojmë për të dhe për lavdinë e tij. Nëse ne akoma kemi zemrën të ngurtësuar, akoma mendojmë që ta bëjmë ose ta bëjmë. Ne në fakt nuk e kemi kuptuar se ç'duhet ungjilli i Jezu Krishtit. Pra ne duhet të pyesim veten tonë. A njohim Krishtin? A njohim dashurinë e tij? A kemi përjetuar dashurinë e tij? A kemi kuptuar ungjillin e Jezu Krishtit? Adhurimi i vërtetë edhe një herë. Racional, i arsyeshëm, i logjikshëm, i çdo krishteri të rilindur që ka njohur Perëndin, thotë, është vetëm një. Të jetoj në shenjë njohje dhe falënderimi ndaj Atit dhe Birit përmes frymës së shenjtë, sipas fjalës së Perëndisë. Pra, çfarë do thotë kjo e gjitha për ne? Nëse Krishti dha veten e tij plotësisht, edhe një pyetja është, a nuk duhet ta japim neve veten plotësisht? Një besimtar kinez i shtyr nga dëmshuria e bashkëkombësve të tij që kishin shkuar të punonin në minirat e Afrikës së Jugut, për të dëshmuar atyre, çfarë bëri? Ai e shiti veten e tij si skllav, që të punonte me sklevrit tërë jetën e tij në mënyrë që këtyre sklevërve t'ju tregonte për dashurinë e vërtetë, t'ju tregonte atyre për Jezu Krishtin, t'i drejtonte ata tek Jezu Krishti dhe në fund të jetës tij drejtoi te Krishti 200 prej tyre. Ai kishte kuptuar një gjë. Jeta ime nuk vlen ta jetoj për asnjë gjë tjetër përveç se për Jezu Krishtin. Por pyetja ime është edhe një herë, a kemi dorëzuar ne me plotësisht jetën tonë? A jetojmë neve me këtë lloj mirënjohje për kushtimi të plotë ndaj Jezu Krishtit? A ka ndonjë fushë ne nuk jemi përkushtuar atij? Edhe njerë, mos paraqitja e trupit i tij si flijë gjallë, i shenjtë dhe i pëlqyeshëm për Perëndin, është sikur të blesh një fushë të madhe me qindra me mijëra hektar dhe t'ja lësh një copë të vogël dikujt tjetër, mesin e arës. Dhe kjo është, nuk e di keni dëgjuar atë Barsaletën apo si quhet ajo, prallën e Astrodinit, që e shiti shtëpinë, por i tha, shiko, tha, mund ta marr gjithë shtëpinë, tha, po lër mua, tha, vetëm këtë goshtën, tha. Edhe ai tha, po, ç'a, punë e madhe ka një goshtë, domethënë ai mund ta mbaj goshtën, çop goshtë është. Dhe na Astrodini çfarë bënte çdo ditë, tak. Çdo ditë. Sa kam goshtën unë? Kush është imja? Edhe vinte vartë xhaketën. Çfarë donte ai? Edhe çdo ditë kjo gjë ishte. Apo jo. Por nëse ne ja kemi dorëzuar një pjesë jetën tonë, Perëndisë, dhe një pjesë ja kemi dhënë dikujt tjetër, është i ligu që vjen aty dhe bën çfarë të dojmë atë. Perëndia nuk ka nevojë për jetën tonë. Perëndia nuk ka nevojë për asnjë gjë. Por edhe një herë, nëse ai e ka treguar dashurinë e tij të madhe dhe pafundme ndaj nesh, dhe gjitha ishte për mirësinë tonë, e gjitha ishte nga dashuria e tij për ne, për të na bërë neve të mirë, për të na shenjtëruar dhe për të na pasur bashkësimet edhe gjithçka, gjithë qëllimet e tij, gjithçka është e mirë. Si mendoni? Nëse Perëndia kërkon që në shenjë mirënjohje dhe falënderimi ndaj tij, kërkon që ne t'ia japim
tërësisht jetën tonë atij? A mendoni se është e padrejtë? A mendoni se nuk është e logjikshme? A mendoni se Perëndia nuk ka qëllim të mirë që ai kërkon që ne të jetojmë për Perëndin, për lavdinë e tij? A mendoni se është e mërzitshme të bindesh atij? A mendoni se nuk është kënaqësi të bindesh atij? A mendoni se nuk ja vlen të jetosh për të? Ai dha birin e tij. Si mund mos ja japim ne jetën atij? Kjo është pyetja që ne duhet të japim përgjigje. Ne lutem së bashku. Dhe vazhdojmë të marrin të mirë. Në hirin tënd të madh dhe të pafundëm dhe të përjetshëm dhe të pamërshueshëm. Dashurinë tënde që na ke dashur, na ke zgjedhur, na ke paracaktuar, na ke shfaqsuar, po na shërbëron, do na përlëvdosh me të shigmit përjetshëm bitë tu. Dhe që ti punon në jetën tona, ti punon në zemrat tona. Fryma jote e shenjtë banon brenda nesh, na ke dhënë trupin tënd, na ke dhënë kishën tënde. Që ti sundon mbi gjithçka mbi universin për të mirën tonë, për lavdinë tënde. O Zot, më fal për mos mirënjohjen tonë. Më fal ose për mos më fal mua ose për mos mirënjohjen time. O Zot, na ndihmon edhe që jeta jonë mos përkas më vetes tonë. Edhe asnjë gjë tjetër. Sepse jeta jonë, o Zot, nuk i përket askujt tjetër përveç teje, që na ka dashur ne aq shumë dhe dha birin e tij të vetëm. Shkri zemrat tona. O Zot, ndihmon edhe që të vim te kryqi i birit tënd, ku ai u kryqëzua. Të shikojmë atë teksa i vuan për mëkatet tona, teksa i rrjedh gjak, teksa i thret, Perëndia im, se më ke braktisur. Ai u braktis që ne mos braktiseshim kur prej teje. Atë si ne mund të mos jetojmë për ty, o Perëndi, nuk ka logjik, nuk ka kuptim, është e paarsyeshme. O Zot, na kthe arsyeën e vërtet, qëllimin e vërtet të jetës krishtere për cilën ne duhet të jetojmë. O Zot, shiko me mëshirë dhe me hir mbi ne, bitë tu. Kthej zemrat tona tek ti, o Zot, plotësisht, përkasin ty dhe vetëm ty. Sepse ti na deshe ne, atëherë kur ne nuk të deshëm, ti tregove dashurinë tënde, dërgove birin tënd që ne të jetojmë përmes tij. Ti na deshe me atëherë kur ne nuk të donim, dhe sakrificën bërë sakrificën dhe flijimin më të madh të mundshëm. Dhe veten tënde, birin tënd të përjetshëm, që ne të rrojmë përmes tij. Na vim përmes frymës të shenjtë. Ndryshon edhe për lavdinë. Ndryshon Zot me frymën të shenjtë që kemi një kënaqësi, një arsye, një qëllim të vetëm. Ajo çfarë është e drejtë, çfarë është adhurimi i vërtet. Çfarë ti meriton Perëndim mbi gjithë. Që ne ta japim plotësisht, krejtësisht vetëm tonë. Për lavdinë tënde. Në emrin e Shënjtë të Birit të